Laguna e Kunevainit mbetet një ndër pasuritë natyrore më të bukura të Lezhës, por me rritjen e temperaturave në padalin njësër problematikash që kthehen në shqetësim jo vetëm për banorët të zonës, por edhe për turistët që e vizitojnë atë. Janë banorët e ishull Lezhës, ata të cilët ngrenë si shqetësim për shkak të aromës jo të këndshme që Laguna ofron në këtë periudhë. Era kjo që vjen jetu pej këtyne, pej pumpe, si të të tonë një tjenë gjellë, e të tonë qërë si a bojnë mash. Ire keqe. Po gjithherë mërë, kur shkojnë e shprazin pumpe, ata t'jen elte, një ata të mavat, i shprazin, atër vine batohet këto. Jetja fërte mirë, jo, si a shpuna si, as për peshk, as për zin, nuk është ere e keqe, nuk ka për kur kanë. Kjo s'pushon kur era, në tërbën, era s'pushon kur, kështë në shi e gjo, nuk ka rafërës. Bëm në kërë, erë, bësë sabëllë, që sëtë ftoftë në është freskë. Kjo ka tonë vitin. Se tonë i kërë, era e detit e bjenë që e marri njërzit në vërmjet frëmës. Nikon se ata së një kërë në lata. Kur bjenë nivelli, që bjenë nivelli ujnëve, kërë ena. Nda 3-4 vjetë është shkaktimi i shkarkimit banjove të qytetit Shëngjinit, që atë janë është magazina që i magazinojnë e i përpunojnë, por me sa di unë, një rralë sa të punojnë pomba të tu, vjen e mungshet krejt laguna në Lmashk, një fekuale e gjallë. Mas 10-15 ditë dhe në nuk më në i hapim dritarë asderë, sepse ke aro me një lojë si në banjo. Ndërkohë specialisti agjensisë të zonave të mbrojtura Eduard Zeqiraj tha se shtimi i algave gjatë kësaj periudhe është një proces normal që përsëritet çdo vit, ndërsa u shpreh se institucioni që përfaqëson në bashkëpunim me Bashkinë e Lezhës do të jenë të angazhuar asaj takon largimit të mbetjeve inerte të hidhura pa kriter. Ndotja vjen kryesisht është një cikël e si themi i hanës dhe i diellit, atë batizë ka quajmë, ka shohim problem si në ndet po ashtu edhe në pjesën e Kneç. Themi që këto alga vinë nga paksimi i ujit, që është në mënyrë koncentrueshme këtë kohë, kanë krijuar këtë lloj cikli që quhet edhe mbetje në tipin e algave. Atë çka janë edhe një aromë jo të këndshme për banorët rreth rrotull. Këto probleme janë 30 vite që punën mbeturina probleme ka 30 vite që janë. Themi që për momentin në këto vitit e fundit në bashkëpunim me bashkinë, ka çka është kanë edhe në marrëdhënie shumë të mira dhe na kanë ngati për gjithë janë reduktuar, por këto probleme prap shihen atë me vendin, shihen edhe me turinën, shihen edhe në inertë dhe gjërat e tilla, por jo në masën që kanë përpara. Kam përshtypjen se po, ideja se ai impiant do të ketë një rregull me sa kanë pasur, do të ketë një rregull punë, një filtra gjërat e tilla që duhet ta punojnë më mirë atuj. Ka moment që shoh që ai nuk del i përpunuar, ndoshta edhe kjo ndikon në zonën përreth, në ambientin që ka krijuar, ndoshta duhet të shikuar që ai ujit vinë më i pasur, nuk e di se si mund të funksionojë, por duhet të shikuar ajo punë. Ndoshta edhe kjo mund të qëndrojë. Laguna Kunevainit është e pasur për florën dhe faunën dhe ka interes të lartë për turistët.